Hey, unë quajem Dave Wittenberg dhe unë duble kakashin. Unë e dua punën time, puna më e mirë në botë. Por unë nuk do ta kisha punën time nëse nuk do të ishin asnjë nga njerëzit që e bën të mundur me punën e tyre që t'ju sillin juve këtë film. Pra, e jani me mua dhe të shohim nga brenda nga procesi i animimit për këtë film legjendar. E di se çfarë po mendoni, që kush dreqin e krijoi të gjithë këtë film të jashtëzakonshëm? Dhe përgjigja është një kompani japoneze vërtet e papar që quhet Studio Pierrot. I gjithë procesi i një krijimi të një filmi të animuar është shumë i lehtë. Si fillim krijohet struktura e historisë dhe duke zgjedhur për animimin që do krijohet. Dhe më pas vazhdon procesi. Pasi kanë mbaruar që të gjitha konceptet e plota të artit dhe historia është zgjedhur, pastaj ti ulesh dhe shkruan në tavolinë një skenar. Dhe dizajni duhet përzgjedhur i rafinuar. Tabela të animimit vizaton duke u bazuar tek skenari. Ato janë shumë të ngjashme si mangat. Ato tregojnë aksionin e filmit dhe lëvizjet në dimensione të tjera. Duke u bazuar tek tabela të animimit, rekordimi i skriptit është i shkruar. Faqosja është kritike. Të gjitha rregullimi dhe pozicionet e personazheve dhe lëvizjet e tyre janë të vendosura tek fondi. Mbasi rregullimi i tyre është përfunduar, animacioni kryesor po vizatohet. Në mënyrë që të kesh kohën e durë të animacionit kryesor, fleta e kohës është krijuar. Ajo tregon çdo pozicion klipi dhe lëvizjet e kamerës, dhe pastaj të gjithë pjesën tjetër të mbetur nga procesi i filmit. Pasi të gjithë animimet kryesore janë të përfunduara, ato rishikohen dhe pastaj pjesa e mbaruar e vizatimit të artit dërgohet jashtë për tek procesi tjetër. Në pjesën e fotove duhet të jetë një lëvizje më e pastër tek ana e karakterëve. Vizatimet janë të përfunduara, ato përsëri shikohen për të kontrolluar nëse lëvizjet janë të pastra dhe mbasi e gjitha ka përfunduar, ato ribashkohen me fletet e kohës, që është e lodhshme. Hapi i radhës është procesi ngjyrosjes. Ngjyrat e veçanta janë krijuar për secilin personazh dhe duke pasur parasysh, ata dhe mund të bëjnë ndonjë ndryshim nëse është ditë ose natë. Pastaj shkojmë tek skanimi, pasi animacioni është skanuar dhe faqe mbas faqe, pastaj dhe ngjyrosje digjitale. Thank you.
Pastaj vjen sfondi. Dhe këto gjëra janë të papara. Ato janë të vizatuara me dorë dhe të ngjyrosura me dorë. Shikojeni pak. Pasi arti i sfondit ka përfunduar që është mega super, më pas futet tek skanimi një kompjutri të vjetër dhe rishikohet. Për shkak të limiteve që ka animimi 2D, ata përdorin programe 3-dimensionale dhe riprogramime të larta, gjë e cila se kam pikën e ide se si punon. Unë them, shqyu që funksionon. Pastaj një proces që quhet kompensimi që i sjell të gjitha bashk, animacionin, sfondin dhe grafikat. Pastaj kompjuteri i futet punës duke bërë render çdo foto të bashkuar tek filmi dhe për Naruto-n kishte 80,000 foto të tilla. Dhe skuadra animimit bën një rishikim final dhe filmi Naruto-s është gati për t'u parë. Në rregull!